Porti Durrësit, i cili në shekuj dhe mijë vjeçar ka bërë Shqipërinë ose i ka dhënë Shqipërisë rolin më transishëm dhe më strategjik në rajon, përcaktohet nga Komisioni i Transportit të Bashkimit Europian, së bashku me portin e Tivarit, si njëri nga dy portet të rëndësishme strategjike për Bashkimin Europian, çka do të thotë për rajonin dhe transportin në kuadrin e kësaj hapësire. Edi Rama, pa asnjë konsult paraprake, me qytetarët e Durrësit, me grupe interesi dhe me asnjëri tjetër përveç xhepit dhe llogarive të tij, de facto po shndron portin e Durrësit në Dubajin e familjes së tij. Afera e portit Durrësit gjersot është afera korruptive më gjigande në Europë. Informoj qytetarët shqiptarë se nga ky vendim korruptiv, antiligjor i Edi Ramës, Rama dhe kompania e tij përvetësoi mbi 1 milion metër katror trull për ndërtime, baraz kjo me rreth 3 miliard euro. Në këtë aferë me pasoja të rënda strategjike për vendin, me pasoja të rënda që synojnë defaktorizimin e Shqipërisë dhe të rolit saj strategjik në transportin në Bashkimin Evropian dhe NATO-n, Edi Rama parashikon me makinerim e mashtrimit të ti investim në rrëth 2 miliard euro në atë që quat marin, turistike. Njeriu që ka marrë përsi për të bëj këte investim, ka patur një zotim për investim në 4 miliard euro buzë Savës në Beograd dhe ka përfunduar në një investim për 20 milion euro. Atje prapati qëndron Aleksandr Vučić, këtu prapati qëndron vasali i tij Edi Rama. Por dami është i pallogaritshëm, sepse me këtë lëvizje taksëpaguesit shqiptar gjobitet dhe së paku me 1 miliard euro që sipas Edi Ramës do të përdoren për ndërtimin e portit të ri në Porto Romano. Dhe po të kemi parasysh se ky ndërtim kërkon të paktën pothuaj një dekadë për të kompletuar. Po të kemi parasysh postimin e portit të Vlorës,
Kostoja e transportit të mallrave për Shqipëri nga Tivari i Malit të Zi rritet në mënyrë të ndjeshme, pra një gjob e re për takspaguesit shqiptar. Në këtë rast, denoncoj edhe një herë publikisht këtë aferë korruptive të përmasave të papara. I kërkoj Edi Rams të heqë dorë më një herë nga përpjekjet për ndërtimin e Dubajit të tij dhe familjes së tij në Durrës. E garantoj që ajo nuk do mund të ndodhë dhe i kërkoj Al-Arabarit të heqë dorët mos keq përdorohet nga kryeministri më i korruptuar gjitha kohërave i Shqipërisë. I bëj thirrje Bashkimit Evropian të përdorë gjitha autoritetin e tij për të ndaluar këtë aferë korruptive, të nisë me njerë një hetim rreth aferës korruptive të portit Durrësit dhe të bëjë gjithçka që ky port të mbetet port strategjik kryesor i Shqipërisë, i rajonit dhe i Bashkimit Evropian në rajon. Faleminderit.